Po, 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 Meritoan, sa arrujem ne përflasim si meshkoj, në pjesën e ftyrës apo të veshjes më tepër? Kjo mbaret krejt, mune mene që mbaret krejt qëfar tipa janë edhe sa dojnë mi kushtu vëmendjen, te na hala është ajo që djemë nuk bën më shku me buz. Po mene kam shumë shoqni që asë nuk e din që ka asë skincare kur foli në herë për kështu dhe më thunë si bën për shtypje dzera. Po mene, unë si tip jam që i kushtaj rëndësi edhe dhe më thunë, të pak të në mrena mui dy herë munona me pas, ato ne kam edhe kështu për vetën mu një mirë, kështu që bëj skincare edhe këto, po për femna me nej që është mirë me shpenzu ma shumë të flokët edhe të skincare, se sa të garderoba që thash vish blenë edhe i lojnë që ato, se sa dush mu vesh mirë, kur si ka flokët mirë, mu personalisht dzeru për shtypje më bënë. Asë nuk e shë, dhe pas tërtia, mandeja, ajo është një farë mirë bajtje, dhe të një të sa do mu vesh trajt që ato, nuk do kësh mirë, kur si ki flokët edhe. Rina? Tu bon, ashtu, në filera, zako. Do dalë në natë, babaj. Tu bon, ashtu, jo. Jo, ajgore, nuk i di, është një muj, për shumë, gjitha muj është ndryshe, ti nuk mund me thonin që të muj po shpenzaj veç për qëta, veç për flok, ose në që të muj po shpenzaj veç për thaj, ose është në varet krejt komplet koha, muje, sezona, për shambull verës, normal që verës ki qef për shambull ma shumë me shpenzu dukjet, ose solariumi, ose për shambull nuk po folim veç për me veshë dhe me ashtu, ose verës në zakonisht ki shpenzime ma shumë. Dimri është ajo që ki shpenzime ma pak, kështu që e ma, kështu ndryshe është. Unë për veti, po foli personalisht, nuk këshyri ku shpenzoj ma shumë. Më varët krejt prej mujit, prej javës, prej ditve, se qka kena. Se janë edhe pak me periuda. Po, është periuda. Në një mujt s'ki nevoj, nështë ami për shpenzoj. Nështë ami s'ki nevoj. Ose vendos me i rritë. Po, sigurën e për shambull që është. Edhe meritoni këzot se i rritë të të shmimi pasaj. Vendos me dhe me rritë, okej? Sa ma gjatëm duke të shmash të rejta, po? Po më varet kësë ka bëna, ma unë e këzona dhe marë mi prej, qëto qdo muj ka pak. Ok, dhe më thonë ku ka shtrejta dhe mi prej. Sa e mi të apasionuar ndaj brendeve, brendeve të njohura? Po e njësi Magnesën, me qënës është Supermarce dhe e din shumë mirë fushën e dizajnit dhe kërkesës njerëzve ndoshta. Po, unë menoj që kualiteti është ajo që vish e një brendën. Të më thonë që fëse të blendi që ka kualitet, automatikisht që të blendi brand mirë, se zakonisht brendët që janë ma famous edhe ma të shtrajta, kanë kualitet ma të nëllë. Po, unë nuk është që jam ashtu obsesed, dhe më thonë, kam qef me blesa në normal brendë e krejt, po mandej unë e kam shumë primare biznes në dhe që do që menoj me shpenzu është ma shumë biznes, se sa me blenë është unë një kod që është 1.000 ose 2.000 ose një qanë 3.000, edhe nëse mendoj që njëherë për njëherë e kam shumë fokus biznesin të me dhe du me rritë biznesin të me. Andaj, kur dhe që rritët biznesi, vinë edhe lukset edhe sanët vinë matë mëdhaja. Edhe në ti nuk mund është nështëta për shambull me shku me ble, se i blenë edhe, po vishë tani me të cash knej. E do shme i që do standartë, po do limite për vete, mandaj mendoj që brendat kush dhe me i ble edhe. Po ndë, po kushtojnë njëra anët. Jënë të jafë një farvaj vitë mirë. Po. Dishë vëq me prejkë me po, një është mirë, kështë të shumës. Arta, brendet, sa jemi të tërhequn nga to, a blejmë, a kemi dëshirë me blejmë, ose a javlenë me blejmë? Menoj që po, javlenë, nëse flasim për kualitet edhe për varsisht për sa menojnë për me shrujtzu që ata kure blejmë, sa dënë për me veshë edhe me përdorë. Nëse flasim për përgjithësish pra për roba, nëse i blenë me kualitet ose të brendeve, për diqëmëri janë ma të leta për më mbajt, për me punu, për së do mësë kur ki një punë aktive. Ndërkajtë që edhe për përgjithësish për kështë po, tash unë i kam për puca, i kam shumë picked up, më me thonë që pa qenë gogjat pira, nuk më një blenë. Okej, kemi një telefonat, para se me kalu të Rina Meritoni. Alo, mirë më gjesi. Alo, mirë më nxes. Mirë më nxes, Nita, qështë je? Në shumë ditje, mirë, falim në derit. Okej, Nita, sa po hargjën për duke? Më varë. Po më vjen keqës po ka telefonu se krejt hargjoj. Apo, a? Me që po dojnë me kalëtë. I kanë hargju parë në telefonu se në internet, që ata. Bërë, balojnë, nuk muna me thani shumë kështu të sakë, që ndohë që nashta hargjoj.
Krejt, nashta në fund mujt kër e shoku ku thëm qa pas nga bo. Ndullë që edhe nuk hargjoj qa që shumë, po ku pas kohë e kështu apëtin. Po, Nita, am të regon cila ka qenë roba, më shtrejt që e ke blie edhe gjithë e përmend. Valoj, s'po di që tash ma së fundi një jakne që ku mblejt edhe taurë, së e diçka që s'po mu kujtuat shumë. Okej. Okay.